nëse një njeri fillon tani namazin, a duhet që t'i falë kazat gjitha namazet e humbura deri në këtë kohë, apo mjafton pendimi? Njeriu i cili fillon namazin në një kohë të vonë është njëri për dy njerëzve. Një njeri i cili ka qenë në një fe tjetër përveç fesë islame dhe deklaron shahadetin dhe bëhet musliman. Këtu ka vetëm një mendim, sipas gjithë dietarëve të Islamit. Ky njeri e fillon në këtë kohë namazin dhe nuk obligohet për të shkuar në tij për namazet që i kanë para se të pranonte Islamin dhe thoshte shahadetin. Personi i dytë është ai njeri i cili ka qenë prej muslimanëve, po në një moment pendimi dhe reflektimi dhe kthimi tek Zoti, pendohet sinqerisht dhe fillon namazin. Ky prapë është njëri për dy personave. Personi i parë, ai i cili i ka thonë vetes musliman dhe s'ka pas lidhje me asgjë nga feja dhe erdhi një moment që reflekton, udhëzohet, e kupton fen. Edhe këtu mendimi më i saktë është që nuk obligohet për namazet kaza, për të kaluarat e fillon këtu dhe çfarë ka kaluar është fshirë. Personi i dytë, i grupit dytë, është ai i cili ka qenë musliman, i ka ditë rregullat e fesë të Islamit, mirë po ka neglizhuar në namazin e tij. Derisa erdhi një moment që u pendu, reflektoi dhe vendosi që të filloj 5 vaktet dhe mos i kthehet më këtij mëkati makabër që është mosfalja e namazit. Për këtë ka dy mendime dietarësh. Një mendim që thotë obligohet që të shlyt gjitha namazet e mëhershme, sepse ky njeri ka qenë musliman dhe ka lënë këtë detyrë pa bërë, dhe qenia e tij u pendua sot nuk do të thotë se e ka shlyer nga detyrimet e mëhershme. Argumenti që kanë marrë këta dietar është argumenti me të smurin, argumenti me njeriu që i ka rënë të fikt. Kanë thënë njeriu i smur që s'ka pas mundësi të falë namaz, ose njeriu që i ka rënë të fikt, ose njeriu që ka harruar. Në momentin që vjen vete, në momentin që zgjohet nga të fikti, në momentin që kujtohet, ai obligohet që të përsërisë këto namazet, qofshin 1, qofshin 2, qofshin 3, qofshin 10, qofshin 20. Kanë thënë, nëse njeriu i arsyetuar fetarisht, për arsye gjumi, për arsye harrese, për arsye pamundësie, obligohet që t'i fali disa namaze, megjithëse ka qenë i arsyetuar fetarisht për mos faljen e namazit. Në rastin tonë, thot, njëri i cili s'ka pas asnjë arsye me i lënë namazet, absolutisht që obligohet 2 fish me i kthy dhe me i falë të gjitha namazet e kaluara. Grupi i dytë i dietarëve thonë, ky njeri i cili ka qenë koshient se këto namazet duhen fal dhe e ka ditë dhe nuk e ka fal. Dhe erdhi në një moment që e kuptoi, u pendua dhe do t'i falë namazet rregullisht, ta beson Zotit. Çfarë duhet bëjmë të kaluar? Kanë thënë pendimi i tij fshin çdo gjë. Pse? Ka thënë se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë at-taubatu tajubbu ma qablaha. Pendimi i sinqert fshin çdo mëkat që ka bërë njeriu më herët. Kam thënë, ky njeri nuk arsyetohet që të përsërisë namazin, sepse ai është një mëkat i cili nuk mund të përsëritet dhe nuk mund të shlyhet me vonesë. Kam thënë, nëse sheriati ja ka lejuar njeriu që ka qenë gjumë, apo atij që ka qenë harres, apo ai që ka pas pamundësme, ja ka lejuar që të përsërisë namazet, ja ka lejuar se ka qenë i arsyetuar me pamundësinë, me harresën, me gjumin. Ndërsa ky s'ka asnjë lloj arsye. Përse nuk i ke fal namazet? Ai ka qenë koshient, i vetëdijshëm, i mundësuar. Kështu që kanë thënë, krahasimi dhe analogjia me të parin nuk është me vend. Nuk është me vend. Dhe normalisht janë argumentuar dhe një argument tjetër, hadithi ku i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë se kur dalë njeriu përpara Zotit ditën e Kiametit, do t'i thotë Zoti me lajkeve, gjëja e parë, sillni farzet e robit tim. Sillni farzet e robit tim. E nëse shihet që në farzet e tij ka mundësi, do të kërkohen sunetet dhe nafilet, adhurimet, namazet. Me to kompensohen farzet e tij. Me to kompensohen farzet e tij. Dhe nuk pyeti Zoti, sillni kazan e robit tim. Sillni kazan e robit tim. A ka ndodhur ndonjëherë në kohën e pejgamberit alayhis salatu wasalam që dikush mos ketë fal namaz?
dhe ti e thon bëj kaza, nuk ka ndonjë transmetim që të ketë ndodhur kjo gjë në kohën e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Ka transmetime të sakta që kanë ndodhur me arsye, siç e ka ndodhur pejgamberi alayhis salam në rastin e Khandekut, në rastin e Uhudit, siç e ka ndodhur sahabeve në rastin e ngjarjes së Beni Quraidhas, që ju tha pejgamberi sa Mustafa asnjëri për ju i ndin vetëm se në fisin Beni Quraidhas, siç ka ndodhur në rastin e kthimit nga lufta kur ka qenë pejgamberi sa me sahabët dhe Bilalin që tha dikush na ruaj Sabaun etj. Por që dikush ta ketë lënë dhe pastaj të ketë pyet, nuk ka ndonjë argument për këtë gjë. Kjo është e ngjashme si me meselen e kujt, me meselen e agjërimit pa arsye. Për nëse dikush e lën një ditë agjërimi pa arsye, a obligohet që ta kthej pra ta bëj kaza apo nuk obligohet të njëjta gjë. Për këtë arsye, nëse dikush merr me mendimin e parë të dietarëve dhe thotë duhet të bëj këto namaze, ka tolerancë. Megjithse nuk qëndron fort në mënyra se si. Për shembull, i ka nik 10 vjet pa fal namaz. Si do të kryej këto 10 vite namaz? Pra në 10 vite namaz i bie që njeriu t'i ka nik, le të themi, afërsisht 18000 namaze. Si do të shlyj këto 18000 namaze? Se nëse ti thu obligohet që t'i bëj kazat, obligohet, si do t'i shlyj? Ata që kanë thënë se obligohet, kanë dhënë disa metodika lehtësimi. Kanë thonë për shembull, kur ky duhet fali sunetet e namazeve tjera, fal farzet e kaluara. Ose sa herë fal farzet e kaluara, fal edhe një farz në mënyrë që ta ketë më të lehtë. Po si shlyhet? Pra do të mbesin detyrime. Nëse ky vdes mas 2 vitesh dhe ka 20 vjet për të fal namaz. Pra ka diçka që nuk qëndron tek mendimi i parë, megjithatë është një mendim i konsideruar, i thënë nga mëdhëbet e pranuara në Islam. Shpirti nuk qetësohet fort me atë si mendim, por është një mendim që duhet marrë në konsiderat dhe kush ecën me atë mendim, Zoti është përbleft, sepse ka një hapësirë goxha të madhe për të mbajtur me atë mendim. Ndërsa unë mendoj se më saktë është që ky njeri, 1, duhet pendohet sinqerisht, 2, duhet shtoj namazet nafile, namazet sunete, dhe sa herë ta kujtoj të kaluar në ti pa namaz, ti kërkoj falje Allahut xhel xhelaluhu, dhe kështu ne veprojmë me të gjitha hadithet, të cilat flasin dhe me ajetin kuranor i cili thotë e kush u pendua sinqerisht të keqen apo të këqijat që ka bërë, Zoti do t'i kthejë sevapet dhe të mira. Illa men tabe wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Përveç atyre që u penduan me sinqeritet dhe mbas pendimit bën vepra të mira, të gjitha të këqijat që kanë bërë përpara, Zoti do t'a kthejë sevapet. Ajeti është shumë i qartë dhe situata është shumë e thjeshtë dhe nuk duhet ndërlikuar dhe nuk duhen ngarkuar njerëzit apo nuk duhen rënduar njerëzit dhe Allahu e din më së miri.